Mirëdita, mirëdita, vëllezër dhe motra shqiptare kudo ku jeni. Ofertë speciale me rastin e ditës së dashuruarve. Afrojmë super super banesë. 160 metro banesë. Tre katëshe, 100 metro verandë, dy garazhe. Jo e rinovuar, por ndërtesë e re nga fillimi. Gjithçka në mënyrë perfekte. Jemi në katin e tretë. E shikoni këtu apo s'e shikoni? Ja të mbylli dajva. Opa! Zzz, grilat. Opa! Ja dhe këtu, prit, prit, s'kemi mbaruar. Ja dhe këtu, opa! Opa! Gjithçka në mënyrë perfekte. Ky është kati i tretë. Parketi dru. Dyert super. Ja dhe tualeti kati i tretë. Ja dhe vaskën puçi puçi me sapun, kështu lahem edhe unë. E shikon këtu apo jo? Vazhdojmë, zbresim poshtë këtu kat të tretë, kemi dhe një tip Tip apothiku vogël që mund të lajmë naj rrobë, naj këpucë sistematikisht. Vazhdojmë. Zbresim shkallët poshtë. E shikon shkallët? Ja shkallët. U fusi shmi si e muj shkallët e muj, u muj nga vashka vashe. Jemi te kati i dytë. Ja te kati i dytë, vazhdojmë. Ja dhe tualeti katin e dytë. Ja dhe një dhomë, e shikoni, super, super punime, ja dhe grilat këtu, op, op, zbresim këto, e di veti, opa, e mbyllim dritën, ja ku jemi dhe dhoma tjetër, ja ku jemi dhe dhoma, çdo lloj punimi është bërë në mënyrë perfekte, duhet të kemi kujdes. Te kjo banesë, në Trudering, lozim, kollitemi, bëjmë çmim si të doni ju, me çfarë forme të duash ti. Me kredi, pa kredi, shejtan e të birë. Edhe në qoftë se ti të është mbushur mendja për ta blerë këtë banesë, ne mund të bëjmë një formulë që ti vjen, banon këtu një vit, fle rehat, pa të kapur njeri për xhakete. Pastaj, vitin e dytë, I rregullojmë, i pispillosim të gjitha llojet e dokumentave, çdo gjë në bazë të rregullave të shtetit gjerman, takspagues të rregullt të shtetit gjerman, çdo gjë me faturë, çdo gjë perfekte. Mos thoni nesër pasnesër pastaj, jo këtej, po andej. Ja dhe tualeti miku im. Ja dhe shkallë, shkon shkallë apo jo? E të keqen dajo, vazhdojmë. Va, u, vazhdojmë o të keqe. Vazhdojmë, zbresim shkallë, shkallët janë bërë në një super kompani. Vetëm, vetëm, vetëm dru. Shpia është bosh, shpia është bosh. Uh, mobiljet, kuzhina do t'i bësh sipas dëshirës tënde. Këtu jemi në katin e përdhetshëm. Këtu jemi në katin e përdhetshëm. E shikon këtu, këtu është kuzhina. Ja, këtu vjen tash një kuzhinë e voçkël. Kjo kuzhinë e voçkël këtu. Këtu pastaj, e, dajo. Pam, pam. Mbyllet kjo. Opa, shiko si mbyllet. Opa. Ja dhe kjo këtu. Ja dhe kjo këtu. Pam, pam. Pam. Shiko si mbyllet. Mbyllen të gjitha. Edhe kjo tjetra. Ja kjo e madhja këtu, shiko si hapet. Shiko si hapet. Opa. Veranda që ne kemi, e shikoni verandën? Veranda e rregullojmë ne në momentin kur ti bie dakord. Super, super, super verandë. Super, super, super verandë. Super, super, super verandë. Deri këtu. Deri atë komplet kjo veranda, komplet kjo veranda, komplet kjo veranda. Ja ku është banesa. E shikoni apo s'e shikoni? Edhe një 160 metra banesë, 100 metro verandë, kemi dhe dy garazhet, shiko garazhet. Ja dhe garazhet. Ja dhe garazhet, shiko garazhet. Kemi dy garazhe. Garazhi poshtë, garazhi lart. Ja ku e kemi këtu. Kërtyp. Nusja lart, burri poshtë, burri poshtë, nusja lart. Çdo gjë në mënyrë perfekte. Lagja është lagje e qetë, në Trudering, një nga zonat më të mira të Mynihut, të interesuarit shkruaj Dajos këtu poshtë, ju japim informacione, ne kemi të drejtë të orientojmë. Vendos ti për fatin tënd. Përveç kësaj, mos harro, mos harro se kemi dhe katin poshtë. Mos harro se kemi dhe katin poshtë. Katin poshtë që mund të bësh një zyrë. Ja. Këtu e di ti që thahen rrobat. Këtu kemi të gjitha pajisjet. E shikoni pajisjet? Të gjitha pajisjet 2025-ta, të gjitha pajisjet në mënyrë perfekte. Në rregull? Edhe këtu, ja ku jemi këtu bën ai zyrë, e bën zyrën tënde këtë për qef, ja dhe tualeti, ja dhe tualeti këtu. Besoj se me informacione që Dajo ju dha, të interesuarit mundoni t'i shkruani Dajos, jam dhe do të ngelem zëri juaj. Edhe njëherë po jua them. Kjo banesë mund të lozim gjithçka, mjafton telefonatë dhe unë ju jap detaje. Ju përshëndesim, kalofshit mirë.